Të akuzorit për vrasjen e endbolistit kroat Denis Tot, sot nga gjygata penale në Shkup janë shpalur fajtor dhe janë dënuar me gjisejt 52 vite burg. Të akuzorit, Angelo Gjurgjevski dhe Klementina Levkovska, janë dënuar me nga 8-10 vjetë burg, ndërsi akuzori Andrej Kostovski me 6-10 vjetë burg. Gjetë vendimit, gjykatës i ata si janë marë për asysht të gjitha rëthanat, dhe risa ata rënduës si janë shkale e përgjëtsis penale, privimi nga jeta. Për Angelon dhe Klementinën, rrethana mëranduese si janë pasi që kanë goditur vazhdimisht Denis Totin, derisa masat lehtësuese për të akuzuarit janë pasi ata janë të rinj dhe nuk kanë pasur më parë vepra penale, si dhe për Andrej Kostovskin, masa lehtësuese është pasi ai është paraqitur vetë në stacionin policor. Gjatë vendimit të gjykatës si ta se të pandehurit nuk e kanë denoncuar rastin e polici dhe nuk kanë treguar që e kanë goditur viktimën. Sipas asaj gjykata ka marrë parasysh dhe rrethanat dhe si masa lehtësuese ka paraqar pasi të pandehurit janë të rinj dhe nuk kam pasur më parë vepra penale. Derisa si mas rënduës është marrë goditje vazhdueshme të pandehur venda viktimas. Proba më e besueshme për gjykatën janë video inqizimin nga kamerat e sigurisë të disa lokaleve në vendin e njarjes. Të gjithave prime individuale dhe të përbashta të të pandehure duke në qartë. është e qartë sa ta kanë qirë në djeni për pasoja që kanë dodhur. Rënje Denis Totit në toki cili ishte atletiki fort të regon qartë fuqinë e goditjeve të Angelos, ta gjyqtarja. Në anën tjetër të pandehurit e kanë muhuar fejsim për vepr veprën penale vrasje. Ata kërkuan të gjykoheshin për rrahje dhe jo për vrasje. Si pas tyre, ata nuk kam pasur që dhim vrasin e në bolistit kroat tëtë. Nërëshë vendimi i gjykatës vjen 4 muaj pasantës së parë për vrasin e në bolistit kroat Denis tëtë. Gja gjykimit, u do dëshmitar të shumë të njarjes, por edhe ekspert. Pamjet e vëzhgimit video, si nga klubi para të cilit u vrat tëtë, ashtu edhe pamje nga kamerat të qytetit kanë luajtur rol të rëndësishëm. Të gjitha akuzorit kanë kërkuar falje për krimin që kanë kry